Partia Lëvizja Socialiste prindte grim ka dorëzuar ditën e djeshme në gjykatën kushtetuese ankimim për ndryshime dhe shtesat në ligjin e vetë qeverisjes vendore. Kjo padi është dorëzuar nga antarja e kryesisë LSI, zonja Silva Caka, të cilën e kemi sot të ftuar në studio. Zonja Caka, përshëndetje, mirë se vini në Report Televizion. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjeta. Zonja Caka, çfarë ka në thelb këto ndryshime dhe pse keni bërë ankimim në gjykatën kushtetuese? Në fakt, ky është një ligj i cili është ndryshuar për para 2 vitesh. Ligji për vetë qeverisje vendore sigurisht është miratuar në vitin 2015. Mirë po, 4 vite më pas, në vazhdim e disa ndryshimeve të tjera që unë kam thënë dhe në televizionet të tjera, po vlen ta them edhe në televizionin tuaj sigurisht, në vazhdim e disa ndryshimeve të cilat ishin pozitive në vlerësimin tonë dhe nëse ne do të kishim qenë në parlament sigurisht që do të kishim dhënë votën pro ku. Cilat ishin këto ndryshime pozitive? Ato ishin disa ndryshime pozitive të cilat lidheshin me krijimin e një strukture brenda institucioneve të qeverisjes vendore, të cilat do të ishin të dedikuara për shërbime kundrejt emigrantëve shqiptar, të cilët kishin nevojë për të marrë shërbime në vendin e tyre të origjinës. Dhe në momentin që ky ligj prezantohet komisionit të jashtëm, sepse parlamenti në mënyrë të tillë funksionon, një ligj gjithmonë delegohet në komisionet përkatëse dhe ku çështja është relevante. Në momentin që ky ligj është paraqitur në komisionin e jashtëm, ka marr okay nga komisioni jashtëm i atij parlamenti të 2019-s dhe më pas kur ka shkuar në komisionin e ligjeve, këto shtesa dhe ndryshime që kërkoheshin të bëheshin ligjit për vetë qeverisjen vendore, pasoi një tjetër ndryshim, pra u fut një ndryshim me propozim të relatorit të çështjes të asaj kohe. Dhe ishte pikërisht ky ndryshim që në gjykimin ton e kthen ligjin antikushtetues dhe pikërisht kjo ishte arsyeja pse ne depozituam ndje një kërkesë apo një padin në gjykatën kushtetuese. Çfarë ka në thelb ky ndryshim? Në thelb ndryshon kompetencat e Këshillit Bashkiak dhe megjithatë ndryshon kuorumin e vendimarrjes. Dhe kjo është ajo që na shqetëson më shumë sepse Këshillat Bashkiak sigurisht si një institut i cili ose si një organ kolegial i ngritur në bazë të zgjedhjes që bëjnë qytetarët, ka përbërjen e ka të ndryshme, pra ka antar nga një parti, ka antar nga një parti tjetër, ka kandidatët cilë mund të vinë në format të pavarura, kandidatë në mënyrë të pavarur, dhe në momentin që ky Këshill Bashkiak ka një përbërje të shumë llojshme, e mira do të ishte që dhe vendime me interes lart publik, siç është prona publike e cila ligji që ne kemi ankimuar në gjykatë kushtetuese tenton të ndryshojë, është fakti që Këshillat Bashkiak tashmë, domethënë nëse më përpara me ligjin e vjetër bënin tjetërsimin dhe dhënien në përdorim të pronave publike në favor të palëve të treta, gjithnjë në një procedurë transparente me kritere dhe me një barrierë goxha mbrojtëse për përzgjedhjen e subjektit që do të fitonte të drejtën për të tjetërsuar apo për të përdorur një pronë publike, tashmë ne nuk e kemi më këtë nivel transparencës, sepse janë ndarë dy kompetencat. Tjetërsimi është bërë një gjë tjetër dhe dhënia në përdorim është bërë një gjë tjetër dhe dhënia në përdorim që është edhe më rëndësishme, është dhënë pa vendosur kritere ligjore dhe konkrete, të cilat garantojnë një lloj transparencë për të gjithë ne, qytetarët shqiptar, të cilët duam të dimë funditës se çfarë do të bëhet me pronat publike që janë pronat të gjithëve ne. Dhe mungesa e kësaj transparencë është sigurisht në dëm të interesit publik dhe kjo është arsyeja e parë, do thosha. E dyta është pikërisht kuorumi i vendimarrjes. Ne kemi një praktikë shumë gjatë parlamentare, gati 30 vjet tashmë, e cila gjithmonë ka tentuar që çështje të mëdha që kanë interes shumë të lartë qytetar dhe publik dhe politik, ti trajtojmë me një shumicë të cilësuar. Dhe kur flas shumica të cilësuara, nuk kuptojmë 3/5 e anëtarëve të Këshillit Bashkiak ose 2/3, që është një shumicë akoma më e lartë. Zonja Caka, cilat janë disa nga kriteret që është bërë ligjore që duhet të vendosen për të siguruar transparencë sipas jush? Një sekond, të lutem ta përfundoj vetëm këtë. Ndryshimi që është bërë në ligjin e vjetër është pikërisht që janë hequr këto barriera mbrojtëse që i garantojnë qytetarit gjithë përfshirje në vendimarrje dhe është vendosur një shumicë e thjeshtë. Shumicat e thjeshta gjithnjë janë tendencioze për të çuar ujë në burimin e personave dhe jo të institucionit apo të interesit më të lartë që është ai i qytetarit. Dhe duke pasur në përgjithësi ne ndër vite kemi parë që Këshillat Bashkiak kanë më shumë se 50% të anëtarëve, i kanë nga forca që ka fituar edhe kreun e bashkisë.
Dhe në këtë mënyrë vendimarrja përqendrohet në një dorë të vetme, që mund të jetë me një person që është kryetari bashkisë, por mund të jetë me 3-4 persona që janë disa nga anëtarët e këshillave bashkiake. Dhe kjo e bën të rrezikshme. Cilat janë kriteret ligjore? Kriteret ligjore ka shumë, mund të bësh prokurim publik i cili shtrëngon edhe një lloj prokurimi publik kuptohet, i cili shtrëngon edhe masat ose kriteret i bën shumë më transparente, mirë po ne nuk ligji i ri nuk solli praktikisht as edhe një lloj transparence lidhur me faktin se si një institucion i qeverisjes vendore, pra asnjë këshill bashkiak, nuk e në bazë të këtij ligji nuk ka as detyrimin më të vogël për të shpjeguar mua dhe ju sepse pronën tonë të përbashkët dhe të tyren, njëkohësisht do t'ja japi një subjekti privat për ta zhvilluar. Ai mund ta zhvilloj për interesat e veta dhe nuk ka fare lidhje me interesin e qytetarëve shqiptar. Dhe kjo është ajo gjë që ne pikërisht kërkojmë që ta shmangim. Nëse do të kishim procedura të rregullta të dhënjes së një prone në përdorim apo të tjetërsimit të një prone, atëherë ne do të merreshim vetëm me kuorumit, kundërshtonim kuorumin, po janë të dyja gjëra, janë komplementare me njëra tjetrën dhe ne prandaj kemi çuar të dy nenet që ndryshojnë pikërisht kompetencën edhe kuorumin e vendimarrjes e kemi çuar të dyja në gjykatë kushtetuese. A është duke u përgatitur LSI-ja për zgjedhjet e ardhshme vendore? Jo, nuk besoj që kjo çështje ka lidhje, sepse kjo është në vazhdim, unë kam shprehur diçka edhe dje në konferencën për shtyp që mbajtëm më një herë pas dorëzimit të kërkesës. Kjo është një kërkesa e parë që ne kemi që ne po çojmë për të paktën për këtë sesion parlamentar në gjykatë kushtetuese dhe le të themi që do të jetë kjo është e para që i hap rrugën edhe një 4 ose 5 apo 6 apo dhe më shumë ligjeve të tjera të cilat në gjykimin ton janë konsideruar si antikushtetuese dhe do të jenë shumë të shpejta. Ndërsa për sa i përket zgjedhjeve vendore duhet pritur vendimi i gjykatës kushtetuese i cili në Mosgabosha del në datën 14 tetor. Duhet pritur vendimi dhe pastaj të shohim se si do të jetë rrjedha e ngjarjeve. LSI-ja do ketë ankime apo paditë të tjera për çështje të ndryshme? Po, patjetër, madje unë mund të them edhe pak a shumë cilat do të jenë më të shpejtat. Është do të kemi një kërkesë ankimore për rentën minerare, do të kemi një kërkesë në gjykatë kushtetuese për ligjen e vettingut në policinë e shtetit, i cili nëse ju e kujtoni u ndryshua vetëm një vit pasi ne kishim edhe ne si LSI e kishim miratuar, sepse unë kam qenë vetë kontributore goxha e madhe në fakt në atë ligj edhe me një komunikim që kam pasur dhe me Pamekën dhe me ICTAP-in dhe me ambasadën amerikane dhe me përfaqësinë e BE-s në Shqipëri në kohën që ligji është sjell është propozuar në komisionin e ligjeve. Kemi pasur një korrespondencë goxha gjatë me ta për të marrë praktikat më të mira qoftë nga Pameka sepse janë organizma ndërkombëtar qoftë SBA-ve ashtu edhe BE-s që e kanë ndihmuar me logjistikë, me trajnime, me të gjitha format policinë shqiptare. Dhe duke marrë praktikën më të mirë nga ata u përpoqëm që ta implementonim edhe tek ligji i vlerësimit kalimtar të policisë ose vetë thënë ndryshe të policisë shtetit. Dhe ndryshimet në fakt në gjykimin tim, po edhe tonin si LSI përderisa dhe i miratuam, unë kujtoj që jam bërë rreth 21 amendime në propozimin fillestar që është sjell në komisionin e ligjeve dhe në gjykimin ton ligji doli pati një rezultat të mirë, mirë po u ndryshua fiks pas një viti kur majorancës sa të hershme dhe të tanishme sigurisht nuk i erdhi për mbar dhe pikërisht janë këto ndryshime që ne përsëri gjykojmë antikushtetuese dhe do t'i ankimojmë në gjykatën kushtetuese. Dhe çfarë synon të arrijë? Një tjetër ligj dhe paditë një pasnjëshme. Synojmë që të rikthejmë interesin publik në shinat që i takon tjet, sepse po e them edhe një herë, ligji konkret apo renta minerare, ka problemet e veta për të gjitha ata persona ose të gjitha ato kompani që operojnë në fushën e minierave. Ka dhe ligje tjera të cilat me kalimin e ditëve besoj që do të jenë publike patjetër për ju, madje unë edhe do doja që të shpreha edhe një falënderim për televizionin tuaj për transmetimin live të konferencës djeshme. Faleminderit gjithashtu edhe për prezencën tuaj sot në studio, zonja Caka. Faleminderit ju. Për të vijuar më te, a mendoni se edhe LSI njësoj si Partia Demokratike është në ditët e saj më të këqija? Në çfarë konteksti ose në çfarë këndvështrimi e gjykoni ju? Në kontekstin politik. Konteksti politik ka shumë, do thosha, shumë drejtime. Atëherë, zonja Caka, përse partia? Ka çështje përfaqësimi, ka çështje opozitarizmi ose
rikonstruksionit, brëndshëm, ristrukturimit, domethënë në çfarë ku e bazoni ju këtë sa tani? Atëherë për ta bërë edhe më të qartë pyetjen. Në çështje numrash e keni fjalën. Pikërisht, pse mendoni? Jo, lësia sigurisht ka pasur. Lëvizja Socialiste Integrim në zgjedhjet e 25 prillit mori vetëm 4 deputeta. Mendoni se ka një rënje në elektorat? Jo. Dhe ju besoj e keni më të qartë se unë këtë gjë, sepse shikoj, Lëvizja Socialiste për Integrim është një forcë e krijuar krahasimisht me dy forcat e tjera që janë më të mëdha në numra, do të thosha, është krijuar më vonë dhe ka pasur sigurisht që ka pasur dhe ditë më të vështira se kaq. Unë mund t'ju them që pa frikë që edhe pa asnjë lloj kompleksi që 2008-a ka qenë një problem shumë i madh për Lëvizjen Socialiste për Integrim si forcë politike për shkak të ndryshimeve kushtetuese që u bën në kodin zgjedhor. Unë nuk bazohem tek numri mandateve, unë bazohem te numri votave. Të mos harrojmë që Lëvizja Socialiste për Integrim ka 110.000 qytetarë, cilët i besuan asaj dhe e çuan përsëri në parlamentin e Shqipërisë, pa rëndësi ka sa me sa mandate. Se unë i përkthej edhe në 11 mandate. Ajo është po është çështje relativiteti, pastaj ju e shihni vetëm 4 mandate, unë e shoh 110.000 vota, domethënë kjo është një gjë që besoj ka interpretime të ndryshme. Për mua është e rëndësishme që ato 110.000 vota, ato 110.000 njerëz që kanë besuar në Lëvizjen Socialiste për Integrim, të përfaqësohen në mënyrën e duhur në parlamentin e Shqipërisë. Mund përfaqësoheshin, kërkojnë ndjes, mund përfaqësoheshin edhe me një deputet vetëm i cili mund të kishte zërin e 100 të tjerëve, pa rëndësi ka. Ju zonja Caka jeni dhe antare kryesisë së LSI-s, po a shihet një rikthim i mundshëm i Ilir Medës në drejtimin e kësaj force politike? Nuk besoj që kjo varet nga dëshira e antarëve të kryesisë. Besoj që varet nga vetë Ilir Meta. Do të shohim se çfarë do të ndodhë në kur të përfundoj mandatin e presidentit. Po dëshira e antarëve të kryesisë, cila po, është? Shikoj, nuk besoj që ka ka ndonjë, le të themi, nuk besoj që ka ndonjë keq kuptim apo ndonjë kompleks për të thënë që shumë prej antarëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim dëshirojnë që të rikthehet për shembull Ilir Meta ose shumë prej antarëve dëshirojnë që të vazhdojnë ende me zonjën kryemadhe. Kjo nuk besoj, apo edhe ka dhe për tyre që nuk duan asnjërin, ëh? Edhe thonë të kemi një kryetar të ri të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Nuk besoj që kjo varet nga dëshira jon, të paktën për momentin. Do të varet nëse do të ketë dëshirë dhe sigurisht do të nështrohet procesit elektoral pastaj, se kuptojmë që ne kemi bërë zgjedhjet në vitin 2020 në nëntor dhe rikthimi do ta rikthej si një antar të zakonshëm të Lëvizjes Socialiste për Integrim, dhe në momentin që ne do të kemi zgjedhje, do të shohim se si do shkojnë gjërat. Po koordinimi me Partinë Demokratike është një ndarje pakthyeshme dhe a do të ketë një bashkëpunim me majorancën për çështje të ndryshme? Siç mund të jenë reforma. Ne kemi një mund t'ju them me shumë sinqeritet që pas zgjedhjeve dhe le të themi që edhe me krijimin ose me nisjen e sesionit të ri parlamentar, Lëvizja Socialiste për Integrim ka një do të ketë një qasje ndryshe edhe në opozitarizëm, ndaj opozitarizmit, por edhe ndaj çdo problemi që shqetëson qytetarët shqiptarë. Dhe ku konsiston qasja ndryshe? Qasja ndryshe nënkupton një ristrukturim të brendshëm, thënë sepse duhet kemi edhe diçka në konsiderat, ka shumë funksione brenda Lëvizjes Socialiste për Integrim, të cilat për momentin po funksionojnë me komandim deri në momentin që ne do të kemi struktura të reja të zgjedhura. Pra, ristrukturimi do të jetë një nga çështjet kryesore që do të jetë pjesë e jona dhe kjo është një nga qasjet. Tjetra që unë e kam shpjeguar dhe pak dije, nuk e di nëse ka marrë vëmendjen e duhur në fakt nga gazetarët, është pikërisht fakti që e konsiderojmë si të panevojshme të ngelemi vetëm në planin e denoncimeve. Pra, nuk sjell asnjë zgjidhje nëse ne vetëm denoncojmë. Sigurisht denoncimi ka peshën e vet specifike dhe ndoshta është thelbi i një aksioni opozitar, por do të vazhdojmë me hapa konkret ligjor. Pra nëse ne pas një denoncimi nuk kemi një hap konkret ligjor, një denoncim, një kërkesë, një padi apo diçka tjetër, nuk e di se si mund vi denoncimi ose rasti konkret, atëherë nuk i kemi dhënë zgjidhje, kemi dhënë vetëm zë.
Dhe nuk mendoj që duhet ngelemi vetëm në planin e zërit. Duhet ta vazhdojmë dhe të gjejmë një zgjidhje të mundshme. Ne do të bëjmë tonën, pas se çfarë zgjidhje do të marrë është një gjë tjetër që nuk varet nga vullnet e ty, no? Se mund të supozojmë, e marrim si rast hipotetik, që padia që ne bëm dije, nesër mund të rrozohet, po mund edhe të fitohet. Pra kjo nuk është nga vullnet, kjo nuk varet nga vullnet e jon. Ne në dorë kemi që denoncimin t'i japim zërin, t'i japim edhe vlerën ligjore. Pastaj sigurisht që parlamentarizmi ose jeta parlamentare do të ketë peshën e vet goxhat e rëndësishme në Lëvizjen Socialiste për Integrim. Deputetët e Lëvizjes Socialiste për Integrim do të marrin pjesë në çfarëdo lloj komisioni parlamentar që do të zhvillohet. Kemi dashur që të jenë komisione me prezencë fizike, por që edhe nëse do të vendoset me kokëfortësi që të kemi një komision online, ne përsëri aty do të jemi dhe zëri jon do të jetë pikërisht aty. Dhe të mos harrojmë që asgjë nuk ndalon asnjë nga përfaqësuesit e Lëvizjes Socialiste për Integrim në Parlamentin e Shqipërisë që të shfrytëzojë të gjitha hapësirat që i jep rregulloria e Parlamentit për të kryer interpelanca, për të propozuar projekt ligje në të mirë të interesit të qytetarëve shqiptar apo për të organizuar çfarëdo lloj gjëje të lishme brenda në parlamentin e Shqipërisë në kuvend. A është lësi i proshtyrjes së afatave kohore të organeve të vettingut? Të organeve po, të individëve jo. Faleminderit zonja Caka që ishte sot me mua në studio.